Du të pranoj vendimin e Partis Demokratike për mos prani mandati, nëse i premtohet se do të ngrihet selia e partis në Shkodër. Është kjo kërkesa që i ka paraqitur Zotit Basha, Selami Jenisheri, kreu i Partisë së Pensionistëve, i cili pohon se madje është kërcënuar edhe me jetë. Po kanë një incident i cili duhet zgjidhur ligjërisht që unë të respektoj këtë koalicion. Mu kanë shkatëru krejt selin e partisë. Mu kanë qitë njerës me mëvra. Mu kanë qitë njerës me më rëmby. Dhe këtë janë prokuria edhe prokuria edhe policia nuk pranën me hetu. Jam businessmen dhe mu kanë shkatëru krejt biznesin. Jenisheri pohon se ky është kushti vetëm që i ka lënë Zotit Basha, pasi është shkatëruar selia nga kryetarja demokrate e bashkisë Voltana Ademi. Atëherë, dhe këtë gjë më kanë bënë kryetarët e bashkisë së Partisë Demokratike. Unë kam biseduar me Zotin Luzim Basha, më ka thirrë ditën e shtunë, kam folur me te personalisht dhe i kam thënë, me zgjidh nërta selin e Partisë Pensionistave, që unë të ushtrej aktivitetin e partisë. Nëse nuk e bën këtë punë, atëherë unë nuk e në një vedin pjesë e këti e kësaj liste. Une mandate nuk thamë se nuk do të pranoj, une nëse ma nërtonë selin e partisë, që ma kanë prish këto vetë, nuk thamë se do të pranoj kur ti mu më shkatërën selin, ku do të ushtërën e aktivitetin e partisën. Selami Jenisheri ka qenë kandidat për deputet në zgjedhjet parlamentare të 2017-ës.